Presidente, já é o nome do Partido Democrático de dar conta de que o nome vai ter que ser feito um papel de apa, vendo se no total não foram sabendo o que se faz e se acha para o governo se ganhar. Não é lhes dado o que o nome se lhes atua de chamar que então tudo de que é de tu na pele? Nem nem, eu vejo que eles andam por facto e a time vem cá procurar e por dia vem de Burana de Conga procurar crime de Teranda, isto procurar crime de Teranda. Faktoj plotësisht ato që ne denonconim dhe u përfshi akoma më shumë gjithë struktura shtetërore në atë kohë, policisë shtetit dhe prokurorisë dhe shërbimit informativ për fat keq në një moment caktuar për të mbrojtur trafikun shtetëror të drogës të kryer në mbrojtjen e ish-ministrit të brendshëm deputet aktual e Partisë Socialiste, i cili jo vetëm atëherë në atë periudhë nuk ishte ligji barabartë si për gjithë tjerë, po dhe sot e kësaj dite ju mund ta komunikoni, un ka marr shkresa zyrtare. Megjithëse është subjekt klasik i aktit normativ që njihet në publik si OFL, nuk ka ende sot një tim pasuror për Fatmir Xhafën si vllai i një subjekti të OFL-s dhe as për vllain e vet. Pra duket që ligji, siç edhe e kemi bërë publike, nuk është i barabartë për gjithë. Disa janë më të barabartë se tjerët, disa janë më të fortë se tjerët, mjafton të kesh pushtet, mjafton të kesh lidhje me Partinë Socialiste. Ç'a do bëj do i vëm përpjet, po s'ka diskutim që çdo vendim gjyqësor i gjykatave do të zbatohet. Unë jam duke thënë atë që me fakte dhe me prova që nuk ka gjykat që nuk e merr parasysh. Po ja u them faktin tjetër që prokurorët, që të gjithë, po edhe gjyqtarët që është marrë në çështje, ose janë larguar nga vettingu ose kanë dhënë dorëçe. Janë që të gjithë që në atë moment caktuar për shkak se njëjë si krye reformusi apo si babai i reformës në drejtësi, personi i përfshirë dhe njëri me pushtet politik si ministri i brendshëm ka pasur ndikimin e vet për të dhënë një vendimarrje të caktuar. Sot ata nuk janë në sistemin gjyqësor, çka i bën edhe të paragjykuar në vendimarrje, por pa diskutim që kjo çështje do të shkojë në të gjitha instancat gjyqësore dhe un jam i bindur jam i bindur që do të ketë një vendimarrje për pafajësi, sepse nuk mund të ketë dënim për denoncim publik. Un detyrën time si politikan për të mbrojtur interesin publik e kam bërë dhe madje kam arritur që nëpërmjet denoncimit të arrij rezultatin duke larguar një person të dënuar me vendim të formës prerë dhe për të kryer dënimin. Pra kjo është e qartë.